Planifikimi është për planifikimin që qeveria e ka për me mbledh buxhetin apo planifikimin për me shpenzu. Po flasim, domethënë krejt shifrat i kam në termat e shpenzimeve. Okay, në termat e shpenzimeve për vitin 2020 kanë mëtu me shpenzu kanë synu 2 miliarde 847. 2020 ka qenë koha e pandemisë, domethënë kemi qenë 3 qeveri, viti ka fillu me qeverinë e Panit, ka vazhdu me qeverinë Kurtinë. Ajo kolona e planifikimit të është sa realisht ta kanë mujtë me mbledh, apo? Është duke... Se vetë që po më intereson, deputet është që nëse nuk kanë mujtë mu realizu, a ka një sasi të bugjetit që është bartë ndër vite dhe ku ka shku ajo? Dhe më thënë, nëse nuk në realizu rrëth 500 milion në vitin 2020, ku janë bartë ato dhe pse nuk janë reflektu në vitet viuse? Kur flasim për bugjetet e viteve të kalume, Dibran, ne flasim në termat e shpenzimeve. Dhe më thënë, edhe qeveria sot, kur ka thonë që une e kom planifiku që me e pas bugjetin 3.6 miliard vitin 2025, që aty në qatë bugjet, ajo i ka krejt mbetjet e vitit 2024, i ka huat ndërkomtare që kam i marë prej FMNS bankës botnore prej kredve, e ka emitimin e vlerë, e letrave me vlerë, edhe i ka tatimet direkte dhe tatimet indirekte, të gjitha. Por na kur flasim në bugjet, kur flasim për bugjet, na nuk flasim në terma të tyrave, na flasim në terma të shpenzimeve, sepse për një qeveri, llogaritet sukses ajo që e ka shpenzu, se ti fillimisht nuk mundesh me shpenzu pa e mbledh, do më thonë edhe në qofë se ke hy bërsh edhe e ke shpenzu për investime kapitale, ajo prap llogaritet të jetë sukses, andaj që komplet, do më thonë, edhe raportet financiare, edhe sërit kohore në Ministritë e Financave, edhe raporti vjetori auditimit, të gjitha flasin në termat e shpenzimeve. Kështu që në vitin 2020, kur na e kemi bo planifikimin e bugjetit, na e kemi ditë që 2.8 miliard nuk do t'jenë hyrat e bugjetit. Hyrat e bugjetit në fakt, kur e kemi bo rishikimin, i kemi planifiku 300 miliard ma të ulta, se sa bugjetin fillestar për shkak të krizës pandemike. Po atëherë patëm planifiku që me hy në huatëm dhaja ndërkomtare. Po kjo nuk do me thonë që atëherë kur kemi arrit, në fund të vitit kemi arrit që me realizu vetëm 2 miliard e 334 milion. Dhe unë atë qëfar po e them është që qeveria në fund të vitit 2023 edhe si pas raportit vjetor të auditimit ka arrit me realizu, me shpenzu 2 miliard e 900 E 25 milion. Qeverisë në qatë ko, i kanë tepru, do më thonë qeverisë i kanë tepru, ato janë edhe si pas regulatives financiare di duesh me pas një stok të mjetëve që për me i fillu vitin, i kanë tepru dikun 355 milion nëse nuk gabaj ka qenë bilancin eto, po të cilat janë të bugjeti vitit 2024. Si që kanë me i tepru me 31 vjetor të vitit 2024 dhe ajo i ka të paratome mandej në bugjetin e vitit 2025. Kjo është, domethënë, cikël i cili vazhdon. Po ajo çfarë un po them, është që rritja reale në këto vite e bugjetit të Republikës së Kosovës për 3 vite, sepse viti 2024 ende nuk ka përfunduar, po më i më fol vetëm deri në 1 shtator, është 107 milion euro. Pjesa tjetër është impakt i inflacionit ose i rritjes së çmimeve. Edhe qeverisi ka kushtuar më shumë çdo gjë që e ka blerë, sikur kur ka blerë ta zëmë për shambull kur ka kontraktu asfaltim të rrugve, të urave, në qofë se ka bëndo një, kur ka ble karburante, kur ka ble furnizime, dhe më thonë, mjekësore e gjanat e tjera, po kjo është në fakt gjendja e bugjetit. Veç edhe në një të shkur të deputetin, veç po e shorë që në 2024, në vitin që ndodhemi, dhe thonë deri në fund të gushtit, jenë shpenzu prafërsisht në shtaj bjen në 50% e bugjetit, që i bjen që për 4 mujt e mbeton, këta kanë planifiku me shpenzu edhe pjesën tjetër. Mundën mos me arrit me realizu këtë planifikimin e tyne, po a ka në ndërlisë mëri me fazën e fushatës zgjedhore, edhe nështa në kuptimin që këta mund me supozu që efektet elektorale me u rrit kur këto shpenzime, ose realizimi i këtyre shpenzimeve ndodh ka fundi i vitit, rrjedhimisht fillimi i vitit tjetër do të jenë zgjedhjet, edhe nështa ka pasë edhe si logjike elektorale, si me thonë.
Me qasi bjen rreth 50%, apo? Është 54%, do më thonë... 54 për 8 muaj edhe 46 për 4 muaj të mbetën. Duke pa faktikisht realizimin edhe të viteve të tjera, unë nuk besoj që kjo absolutisht ka të baj, do më thonë me... Nuk e mendoj që është strategji, sepse... Nëse e shohim për shembull raportin 6 mujor të shpenzimeve të qeverisë, raportin 9 mujor se kemi pa ende, këta qëndrojnë, kanë bërë mbi shpenzim të kategoria e pagave dhe meditjeve, për shembull. Ato janë shpenzu krejt, sepse ato është mas leti me i shpenzu. Gjithashtu janë shpenzu me kategoria e subvencioneve dhe transfereve, sepse ato veç kemë nda mjete. Kanë bërë më pak investimet kapitale. Ngelin këta, do më thonë, vazhdimisht, ngelin tek investimet kapitale. Dhe nuk po besoj që është ndonjë strategji, të paktën nuk do të ishte strategjia e duhur, që ti me e prit 3 muajt e fundit, sepse në 3 muajt e fundit ti nuk ke shansa, do më thonë, me fillu një rrugë edhe me përfundu, sepse na i dim tani me disa projekte regionale, rruga... Sot e ka pas një status, Ekran Murati, Ministri i Finansave, dhëtë bugjeti për investime kapitale në vitin 2025 dhe tjetë 930 milion. Për 2025 e përmendi i Kryeministri, edhe rrugët janë isi me i përmend, edhe për shëndetësin një bugjet, por për 2025. Që ka qenë, thëmë bra Akilit, ka qenë investimet kapitale, të ashtonë që do të ndryshojnë në 2025. A mui me shku veç me qenë se jem të investim po, pa tjetër, mandele o të slajdi 5. Se që shifrat, për cilat në paremi Marsit Mirqenja edhe për shkak të kompetencës e deputetës, profesor Ishës, i kalzojnë dy elemente. E para, e të regojnë që logjikën e propagandimit të qeverisë në kitë këto vitet, edhe e dyta, e të regojnë ato që qytetarët e ndjenë, pra që nuk ka zhvillim në cilë do të përfaqësohej mas një ose do të reflektohej në rritje kaqtë madhe të bugjetit si kurse të ndohet më thonë. Ajo që po ashtu më kështë interesu deputetë, është të pjesa realizimin bugjetit që zakonisht o boni faraloj praktike që këto mujtë e fundet, jo vetëm në shpëndarje të mjetëve ose lëmoshave për qështje sociale, po dhe të realizimin bugjetit edhe në projekte. Edhe ju jeni një prej pak njerëzve në Kosovë, që e ka ngrit në vazhdimësi që të alarmin për tenderat një bërimor, për shpenzimet, për cilat, sigurisht, prokuroria mundet me pas punë ose ka punë eventualisht të atash. A besane që si vjet, edhe për shkak të zgjedhjeve, mundet më rritë këtë trendi i realizimit shpejt të pjesës fundit bugjetit, edhe a dyshanin që mundet me pas situata matë moja të eventualisht këshpërdërimit, pra se unë pesho shifrat që latë pëspjegoni, edhe po besoj që është po ashtu alarmuse për shoqnin edhe për mundësin e këshpërdërimit gjatë këtyne mujve. Edhe nëse mund është me në adhonë qëtë pomje prej që ti aspektit. Une, Zoti Ramadani, mendoj që pikërisht janë ndoshta një prej faktorve që na kemi pas gjatë kësaj periudhe ngjecje të implementimit të investimeve kapitale kanë qenë pikërisht tenderat një burimor. Për shkak se konsideroj që në shumicën e rasteve, duke dasht me favorizu kompanit të caktume, kontratat kanë përfundu të kompanit të cilat nuk i kanë pas kapacitetet të duhura për me i krya të punë. Sëpse logikisht është dashë nëse janë një bërimur ato me qenë me kapacitet plot me më realizu situatat saktume.